prind me jetu 1 milion vjet, pak duket. Ama dy qysh babën seriozisht e kena care. Dhe s'ka ba. Urime ditëlindja, edhe njerë. Faleme. Urime, urime. Faleme. Edhe një qënë. Sa mi marrë dy qira me 53 numër. Amo sot shka ka zaparin. Më shkruan, e ja, ja ke blejti tortën babit. Ej, ej, po jetë pa grue. Dhe përshëndetje njerëz, mirë se vini në kanalin tim të YouTube-it, mirë se vini edhe me një video të une. Sot babi jem kthehet prej Kosove, edhe e ka pas para 2 dite ditëlindjen edhe nuk ekziston e shans, dhe më thonë, mos me ja festu, edhe që është 2 ditë ma vonë. Prej surprizave, vetëm dhuratat ja kena përgatit kur gjë hiq tjetër. Edhe para 2 dite unë i shkryta motrës teme, thash, a me ja ble tortën? Apo surprizë, like, kur t'vjen, a ne këne? Jo, s'ki nevoja si anë e këni kërkush s'pe hanë tortën, vetëm shkret pe gjuma anë e këni. Okej. Kur sot, maseve që janë nis, më shkruan, e ja, ja ke blejti tortën babit. Oh my God. Tash unë shpejt e shpejt jam të nis mu bo gati edhe nuk jam të lyp palesa, jo palesa pa heq. Edhe më shku e marrë një tortë edhe që s'kena porosit kur gjë heq, inshallah e gjojnë ajo që ashtu random, vetëm sa më mujt me shkryt në sen aty. Inshallah kam fat, po nuk di se çka me thonë. By the way, babi jam për 2 orë arrit vjen këto. E unë nuk e kam idin se qysh kam me a bon krejt qëto sena. Hala, buk s'kam marrë. Nuk e di se çka do bëj. By the way, babi jam se do i bën 52 vjet. Për qaq vite me pas mos me pas këshirë minimu hallkëve lidhje pa lidhje, baba jam sot po ma di se shka kish pas, po është asi tipi që e ka që krejt dhe me i bo mirë, e vetën e harron për fat keq. Jam edhe unë që asi, po shyqyr unë që e kam Albanin edhe nuk um lejon bash me kop, që me thanë, rodin e babës tem, edhe shyqyr që unë që është thonë. Për gjana tjera, tepër, tepër jena proud of him. Se çdo situatë, une nuk e di çka me ndodh. Dikush, po tham tash si shembull, me ja nisë me mrejnë në qytet, mu përla me dikonin, me pas në ndeshjen, mos e bën zot a diçka, ose në letër pa krye, më bën diçka si shpejt e shpejt, unë nuk e njoh asnjë person tjetër përveç babës tem. Unë vetëm babën tem e kontaktoj. Nuk ka punë qaj nuk ma kryn, nuk ekziston. E nuk ka birë të minit, sa i përket qëti qytetit, që më vyn diçka e ai që nuk ka njohësi, nuk ka jarana, nuk ka njerëz. Dhe më thonë, sa i përket që qëtin me senda dhe qysh gjithmonë, sidomos unë me motrën, gjithmonë jena një sigurt me babën tem edhe jena një diqysh rahat me a thonë çdo fjalë. Për shembull, ma shumë, ma kollaj gjithmonë edhe unë edhe motra kena pas me fol me babin, se sa me nanën, okej, nuk jam të thonë kur gjo heq, kur gjo keq për nanën, ama diqysh babën seriozisht e kena care. Unë e marrë mend se tash është puna për Hasian Fuli. Kur babi jem e ka hap që të furrën tash ku jena që veç 26-7 vite, nuk e di sa jenë bon sakt. Atëherë, po thuaj se që është sa i përket anës ka Hasian më kuptojnë shumica, atëherë u kon hala. Nashti jo marre, po u kon shumë rrallë që burrat i marrin me veti gratë në furrë. Ata baba jem fill automatikisht në start e ka bo. Na ka marrë neve, na ka marrë nonën, normal. Nuk është tash para mendoni, jo baba jem para 27 vite e ka marrë nënën teme, prej nënës, do më thënë e ka do prej vjerës, normal, edhe ka jetu bashk, si unë sot me Albanin, e ka disa njerëz që mu hala njerëz të më shkruajnë pse ti nuk e merr vjerën me veti. Bro. Se e ka bo baba jem para 30 vite, nëse në është edhe kanë fol njerëz nuk e di. Ma gjithë qysh, do më thënë, në atë kohë, Nese, tash, unë nuk po i përfshin këtë shqiptar, amo e di ka ona hasit që është ashtu, edhe kërkush ma merr mendja që nuk e ka para gjyku pse kilën vjerën, këtë kanë thonë, kë shku me punu, me burrën e vet, me fëmijët e vet. Majnë mend, baba jem është Capricorn, do këtë që të thuhet, gaforra, se ti është mira thuhet në horoskop, edhe është tepër i një ambicioz, me shumë emocione, shumë shpejt dhizët, amo në shpirt nuk ekziston njeri më të mirë. Thonë, me plot fjalë, me plot vetbesim, me i di shumë qika që me babën e vet vetëm shja i mirë ose mirë dita, edhe për qëtë puna babën e kena pas seriozisht number one. To, nuk e di çka me më pyet me bo, unë nuk pritoj. Kështu që i kështu sanat me apo po mendoj tash që të i bëni kështë diçka wow, ama që vetëm thjesht sa për ditëlindjen e farë shenje e vogël. Kallzon është në vlogin e kaluar, bo bjem mon syza edhe të na herë kur këshur në telefon. Edhe të na herë, se qaj telefon edhe ja ka qarru syt, edhe të na herë priton me shku me i blini por syza që duhet, me dioptri, me gjamat e vet, tani këni. Kështu që këtë san ja kena hekna, unë me motrën ja kena ble syzat, ja kena bo terminin me shku me i qyrë syt edhe me ja përsit edhe gjamat njëjtën kohë. Albani ja ka ble një par sandale, një herë ka dash me ja marrë një par klompa ortopeda, që thuhet, edhe se babi jam vetëm me qasi klompa punon në furr, amo për fat të keq ose të mirë tash, s'pe di, ai shumë shpejt i ka ble për veti një par të reja, kështu që nuk patëm hapësira të me ja ble edhe një par, e tani ja kena marrë një par sandalla kështu për verë, sa dhe nëna eme më pat thonë, po du me ja hik mo çarap, mos me mall çarap me ato kundra, kështu që ja kena ble sandalle. Dhe ja kom porosit 101 milion sene për i Temus, për kerr me ngjit atë telefonin se babi jam kur t'i vozit kerrit i ngon lajmet, edhe po thot s'po një ka dasht që ta e mund i thesha sa e ka atë maskën e iPhone-it, i thesha nuk ngjitet, më duket nuk ngjitet, që është aty ku më thonë. Edhe tani ja kum porosit që ato sene tjera për kerr në emër të Algës, për nejse ato vinë për 5 ditë më duket, po hajtë s'ka lidhje, masi ashtu kështu i ka kalu ditëlindja, po ja jap kur të vjen, normal. I ndreq i flokt edhe besoj që mundem me mu nis poshtë ka furra. Okej, unë e u vesha, Alga do këtë qështu, të hangër bukë në kauç të vetë, më thonë, të merë. Shkoj ta bëj tortilën teme edhe ta thirri nënën me ardhë me na marrë edhe ti mos t'i harroj dhuratat se që qëto janë. A few moments later. Amo sot shka kon ka zaparin. Oh my God. I kjo është të dek dhe sa erdha poshtë. O, zot sa nxehtë. Shkoj me marrë tortën, në pas se mas se s'kena porosit. Inshallah e gjajmë. Duar të poshtë shka më shkoj menja, a thu mos jam gabim, mos i bën 53 vjet. Okej, po nisim tash pak më fllatit kerri. E po marr edhe bukën me vete, janë nisa të e hangër, ama ke shumë nxehtë. Shkojmë. Okej, më rrinëm, ta merr algën mas, edhe ta kqyremi se çfarë torte ka. Dhe mama? Hapa. Ale, lesi. Kusi. Ata që e thash porzi që çdo ka ku shkoj njohin babin tem. Tash edhe çdo ku marrin tortë të gjithë janë shqiptare më të Maqedonisë edhe janë jaranat e babit tem. A, tash nuk do të më marr parat për torte, thonë nuk e lash. Edhe erdha tash në market. Mi gjetë, në fakt isha kon gabim 53 vjet, të më se baba ema më i ri. Okej, bën edhe do shta mi marrë dy qira me 53 numër, edhe mi marrë do kese për dhurata. Në fakt erdha te kinez, sepse. Në pak market, e këtu inshallah ka. Ma merr mendja që duhet me pas. Po. 53. Në mbym kese. Qëto i mora. E, Koko? Kese i mora. Kjo shumë cool, më do. Hvala. A dhe ne moraš da stavi ovu kesu neku, nebitno. Ok, na e krytëm të po shkojna në kerr. Shpejt i kena kry edhe vetëm shkrepës më do këtë më vynë edhe ta sha më me dojë për qëti parkingit se ka gjatë pesha që do kerra mas me e ko kanë parku keq. Unë për 5 minuta kaos e bëj në kerr. Të edhe një edhe qëtu është të kese. Edhe algushi të hangër. A few moments later. Hajde shifit, hajde, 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 hajde. O, qika jemi. A, po kam mirë. Po me, po. Ima, po. Isha ata dhe në shto më në Ec, më. Urime dëshmidja. Prej, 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 prej. Na poso, na poso. Ajde, ajde, kece, ajde. Ajde, znam se želim. E ti na poso. Bravo! Svaka vaša dan. Ajde tash me prej. Tu, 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 tu. Hajde, rëdnera. Zafsh. Po po ne jam kua. Se jutja, jo së sa. Shoma jem. Po ma po po ne jam. Qa, qa. Mos e hu, hu. Do e vjen ti. Që, po më në zëlimin. Klopë në të Hajde, qëlli. Hajde qële mo! Çdo parë bien për piva. S'ka për I piva. piva si na bi. Gjysë i Më lera, më dula, më lera, më dula. Ja. Më panu tash, hajde na poso. U sa, sa s'boj shëruem. Qëlli, qëlli. A syza, a, E ki terminin më shku me i këqyra dhe sytë ta dish. Këto janë veç okrir. Po. E rëdnera. Të thot nonës. Ah, po. Zet, belema. Inshallah. S'ke shumë? Ja, për ditë, s'më start keq. Ja, çanta jeme. E, tash. Keni blema. Po, ty, ty, ty. Mo të nesër. Qen, qen. Edhe për bok bëni. Kja vaj nërë sa kohë. Që na dyja për ja prejmë tortën. Po, gjyshe po. Una, Edhe shumë urime për Bobin. E që shto me që më mirë. Shumë urime. Që tada. Torta gjyshit. Njami, njami, njami. Njami, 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 njami. Çuka. Çuka, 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 çuka. Çuka, çuka. Desko, kako? Dobro, ti. Dobro. Ma mirë, ullë ma nëjë, se këmë jam shëllëm derë në algës. Ha? Qysh? Kuj? Të njoft venën. I, Këtë hëndëm. Hvala. Hvala. Sve të në Të shku me punu edhe kja. Urime ditëlindja. Edhe njerë. Faleme. Urime, urime. Edhe një qënë. Alga ti? Për është për dharadhë. Tina. Në mo, bo mo. Sa griva më. Grillovanin po që në tis në rruqe. Jasë. Këto janë isë që Qka njami njami? Njami njami. Jes gladna, e hvala. Tash më ma të vli. Tema. Jo, ja sam rekao na rižu mjesto ovog toga. De, hajde. Može, može. Njami. Ne, tash do të bëj. Kako do vatulje? Kalloma të lekta s'kane. Ke se thonë kam kam për si jo qëto. Një sa më vozë jo qeva kërko. E, harrova mami e përsitat e një. Prit mama se gjigja pak, a. Një sa më vozë në rrugë qaka, në rrugë në Koka, rrugën Ju ishtë kokë sa se po troshë, jo në kollë po pila. E, merë, ana i sani, jo, jo. Po, po s'ke shumë që më baston unë që më shamon. So, po, Na bëjmë që është në herë të kjerë, që shkojnë ata afure, i vleshna Mantia. Mantia. Ja nisha në tavolinë, se ti që më di, zakavit në e logjikën po. Nga që ta një shpiqe. Izvini, ja možeš meni donijeti onaj naruči limun. bijele meso. Evo sad ću. Limun mi donesi meni. Bijelo meso sa onaj... Pileća bečka šnicla. Bez kanibala. Bijelo meso, ali ne pohovano. Dobro. Sa sosom od gljiva, ja. I kako... Bečka. Ja, i to. To je znači druga. Ma ja može, ma može. Do dođu tamo će biti. Ja. A limun, please, nemoj mi zaboraviti. Gëzuar, gëzuar, gëzuar. Më morën gotën, e gjyë. Atëri. Me ketchup. Me ketchup. Qysh e ke vesh fistanin më të që s'ka gjyshi. Ishte jam për sa falenderime. Luka. Vëf, vëf. Ojsa. Čuj. Ha? A čuj, af, af. Vëf, vëf. Da. Këta dy djem të facerat shkun vazhdun me dal. E na, po shkojnë në gjom. Ej, ej, po jetë pa grue. Ok, njerëz, na kena ardhë në shpi, edhe Altin e ka zonë gjumi, pak i ka kalu koha, veç të 3:30, ka kalu koha se i përket gjumit, edhe sonte e di që shumë ka me hik deri sa ta që sa pet në gjumë, eventualisht ka me kanë gjumë të sigur deri në 12. Po, hajt, shka një ditë, sot çdo ditë si që thoj njerëz, ditëlindja u kry, edhe masi e kam bobën me shumë fjalë me thonë tepër të mençëm edhe nuk muj me ja gjetë asnjë anë negative, vetëm një anë negative është që shumë jep zor edhe shumë e jep veten për njerëz të huj, shka është tepër gabim i madh. Për ndryshe, edhe këtë fjalë më thot babi jem gjithë masi seriozisht ai u kon tepër i lidh për prindët e vet, sidomos për nënën e vet, edhe për babën ama për nënën diçka u kon ma special, shumë u kon i lidh edhe që në kon 7 fëmijë. Edhe ashtu, nana vet Luke me ata e ka dosht pak ma special se tjerët bashkë për këtë arsye që është qështo qysh është. Ata që më thot bëma jem gjithë është që prind me jetu 1 milion vjet, pak duket, edhe me këtë rrugë e uroj bëbsta me jetu bash 1 milion vjet për mua është pak, edhe me jetu sa jetoj une, seriozisht është pak, se çfarë njeri është i mirë edhe me ta në të mirat, edhe rrallë sot në ditë sotit mundeni me gjetë kësi njeri, nashti po fole që është baba jem, ama njerëz që e njohin babën tem e ditë se pak a shumë për shka e kam fjalën. Nuk e keni idenë sa kem të të në restorant sa njeri erdhë me ja uru ditëlindjen, për ata kamarierë se nuk ka lokal që nuk e njeh këtu. Baba jem edhe një herë që nuk e njeh. Kështu që jam seriozisht shumë e krenare me ta që ka arrit qështo me na eduku tre fëmi edhe që kur një jetë sa do që me një farë periudhe edhe nashti ka pas borxhe e gjitha në atë periudhë kur nuk e kena një kur nuk na ka mungu kur gjo hiq. Seriozisht si në shkollë, si në ditë sotit, sidomos në shkollë, fëmijët e babës tem na të na herët na kanë livdua dhe që jena dikaj tjetër, kena ardhë këtu në vend huj me mësu e gjitha edhe na gjuhën edhe sjelljet i kena shumë atë mira se boshnjakët e gjitha, ama kjo është bash prej shtëpie shka e bjen, nuk është që jena shqiptar ose diçka. Thjesht baba jem sot i boni 53 vjet, po mendoj para 2 ditë për nejse, sot ja kena festu. I uroj edhe 1 milion vjet me jetu. Kaq. Një me që ta e kisha përfundu qëtë vlog. Vlog me thonë edhe që ditlindje. Ditlindja e radhës është e Algës. Njëjtën kohë, nese ky muj veç u kry, ama në mujin e 7. Dhe ja, kena me pas, shpresoj shumë vloga të ndryshëm, shumë videa të ndryshme, edhe shumë content. E na shihemi shumë shpejt me në video tjetër.